Besoj që erdhëm deri këtu për një LSI më të mirë, që unë personalisht besoj fort që është për një Shqipëri më të mirë. Për një politikë që dëgjon dhe mban shënim kërkesat dhe hallet e njerëzve dhe që i zgjidh ato. Unë besoj fort që LSI është e para dhe duhet të jetë e para. Unë në këtë proces desha të falenderoj pa mas gjithë antarësinë e LSI-s për një proces fantastik zgjedhor që për mua është një shembull për gjitha partitë politike në Shqipëri.